Zanën para se sa të linte Shqiprin, ti ke jetuar në Burrel, apo jo? Po, në Burrel, në Klos, në Klos edhe në Burrel. Dhe çfarë pune bëja, ty si ishte për dishmëria jo? Unë kam qenë rroba qepsa atje, punoja në kohën e gjagjit, punoshim në rroba qepsi, edhe në shtëpi, edhe në shtetë kam punu. Atë si dollëm privat, unë bleva rroba qepsin, e bleva vetë që punoja aty, edhe dola... Pronari e pare rrethit matit që dola i që isha femën. Që 90-ën, 91-ën që dola. Si përmarsi e parë që... Po, si përmarsi e parë që bleva një lokal. Qa ishte një lokal i vogël, një roba qepsi. Kishe të punsuar vajzat tjera? Po, kisha shumë, ishim një 10 veta të punsuma aty. Dhe vazhdova. Në 97-ën, filloj ajo të razira. Po. Dhe... E mbylla. E mbylla? E mbylla. Por si ishte për ty që ti kujdeseshe për stilin e tjerve, për veshët gjithashtu? Po pritëshim, qepëshim rroba. Kur kaloj në rrugë ti vetë? Kur kaloj në rrugë, isha? Të shti nuk po thëmë, se do thoshim e për lavdrot a jetë të shti. Po jo, po jo. Po ta një ozana, kur 6 jenë në këtë formë, po ti 25 si mund kështë gjemë? Po 25 i këshu kom qenë dhe atëherë. Si. Nuk kom pas në ndryshim të stil, kom pas me që stil tjetër. Po prap stilin e kisha ndryshe tjerve unë. Prap dhe edhe në atë kohë. I bënde përshtypje njerëzve kur kalojë në rrugë? Po, u bënde përshtypje. Shifë, shifë.